Koncert i pesti Shkodra Jazz Festivalu dhe në mediset e muzeumit Oso Kuka, kësaj radhe kanë qenë një grup muzikantësh italian, ata që për rreth një orë interpretuan përpara ardhashësve shkodran. Ne kemi bërë një udhtim nëpërmjet muzikës për të sjellë publikut një larmi të disa llojeve muzikore, kitaristët më të shuar të zhanrit manush, jazz manush, Nunzio Barbieri, i cili është edhe lider i band të Paolo Contes, Dino Contenti, një tjetër kontrabasist italian, dhe surpriza kësaj nate është që ne më në fund po arrim të sjellim së bashku me muzikantët e shuar nxënësit e Rock Academy Jazz. Shkodra Jazz Festivali vazhdon aktivitetet e larmishme në Shkodër, të cilat do të kulminojnë me datën 1 shtator, që është edhe mbyllja e edicionit të 10 të këtij manifestimi artistik tradicional në Shkodër. Thank you.